nuk ka asnjë lloj keqkuptimi, e vetmja gjë që po synon Partia Socialiste është që të fusë në mënyrë tinzare dhe pa asnjë lloj marrëveshje votën e vetme të transferueshme. Ju e dini shumë mirë që është një qëndrim principial dhe publik i Partisë Demokratike që ka kundërshtuar që nga fillimi votën e vetme transferueshme si një formule cila nuk funksionon në një komision me 10 anëtarë siç e propozon Partia Socialiste, dhe po ashtu është një formulë e korruptueshme e prjedhoi do të bënte të mundur trafikimin e votës për të deformuar rezultatin dhe përfaqësimin në Këshillin Largjysor dhe Këshillin Largprovincial. Insistimi për ta bërë këtë në mënyrë të njanshme dhe tinzare është A, tentativë për të minuar konsensusin, B, qëllimi është për të deformuar përfaqësimin për të marrë kontrollin pikrisht atë që nga fillimi kemi deklaruar që do të jetë një vije kuqe për Partinë Socialiste. Nuk do ta marrë kurrë kontrollin e këtyre organeve. Ne kemi propozuar një formulë e cila e pranuar nga Shtetet e Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, është e zbatueshme për të katër institucionet.